Edicioni 2 i festivalit John Milley Jazz and Blues Festival i dhuroi Tiranës dy mbrëmje magjike më 12 dhe 13 korrik dhe do të vijojë me Korçën më 15 korrik. Me pjesëmarrjen e 20 artistëve shqiptar dhe ndërkombëtar, mes tyre dhe Kamila Islamaj, një emër i njohur për publikun, performoi në skenën e ngritur në instalacionin Rea. Me thënë të drejtën, nga vjet ka një rritje shumë të madhe, ka pjesëmarrje akoma më të madhe të njerëzve, ka pjesëmarrje të muzikantëve shumë të mirë, si shqiptar, ashtu edhe huaj dhe jo, sepse luaj unë sot, por... John Milley Jazz and Blues Festival synon promovimin e figurës së John Milley si e vetmja urlidhëse që kombi shqiptar ka me muzikën jazz në periudhën e saj më të artë, duke e bërë pjesë të trashëgimisë kulturore dhe artistike të Shqipërisë. Ne luajmë një, kemi bërë disa ripërpunime të këngëve të vjetra shqiptare, disa të Tiranës, disa të Elbasanit dhe disa nga Jugu, gjithashtu edhe disa nga këngët e mia, gjithashtu është hapur edhe katedra jazzës, kështu që po fillojnë edhe instrumentistë dhe këngëtar të shkollohen atë anë, kështu që është shumë e rëndësishme dhe është shumë e bukur që më në fund po bëhet. Si muzikant amator që luan të obohen, John Milley pati një lidhje të veçantë me muzikën jazz dhe arriti të dokumentoj dy periudat më të rëndësishme të saj, periudën swing dhe periudën modern jazz, kur muzikantët filluan të luajnë kryesisht për qëllime artistike. Gjithçka filloi në vitin 1943, kur John Milley realizoi për revistën Life dy nga setet e tij fotografike më të famshme, The Lindy Hop dhe Jam Session.